Për të folur më shumë lidhur me skemën e re që do të aplikohet në bujqësi, si do zbatohet, kur përfiton, por edhe gjendjen e sektorit në tërësi, un kam në studio zonjën Ermira Gjeçi, shefe kabineti në Ministrinë e Bujqësisë, ekspertë e njohur këtij sektori. Mirë se erdhe Ermira. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. E mirëpritur skema e kombëtare në bujqësi me financimet. Për të dhënë më shumë informacion, më shumë detaje. Kur fillon shpërndarja, kush përfiton, si do të aplikohet, si do të bëhet lëvrimi i fondeve? Faleminderit. Skema e re e investimeve, e cila sapo ka marrë dhe aprovimin në Këshillin e Ministrave, është në vijim të skemës së parë, 3.4 miliard që Ministria e Bujqësisë aplikoi për dhënë suport të fermerëve para disa muajsh. Dhe kjo është faza e dytë. Në fakt, shuma totale është 1.5 miliard. Por ne pretendojmë që nga 1.5, 500 milion do arrin fermerët që t'i përfitin që vitin e parë. Pra do injektohen në sektor që gjatë 2024. Pra, këtë vit deri në fund të dhjetorit do shpërndahen 500 milion. 500 milion deri në fund të dhjetorit. Kush përfiton? Në fakt, ne skemën e kemi pas, e kemi menduar dhe e kemi fokusuar drejt sektorve prioritarë. Dhe sektor prioritar rreth parë e dim gjithë dhe bijem dakord është janë serat. Sipërfaqja e serave sa vjen edhe rritet, kërkesat për eksportit për produktet tona të serave sa vjen dhe janë rritje tregojnë dhe vetë shifrat e eksportit ku në sasi kemi një rritje të eksporteve nga viti në vit. Pjesa e dytë ka të bëjë me pjesën e mbrojtjes së pemëve frutor dhe të vreshtave nga breshëri. Është e njohur dhe kjo dhe për publikun, por e ndjeshme për fermerët tanë, që ndryshimet klimaterike 2-3 vitet e fundit kanë çuar në problematika në këtë sektor, kështu që ne kemi menduar për të ardhur në ndihmë të fermerëve që të fusim dhe zërin e rjetave për të mbrojtur pemët drurët frutor nga breshëri. Elementi i tretë, i cili prek skema kombëtare e investimeve, ka të bëjë me mekanikën bujqësore. E kuptueshme dhe kjo çon në rritjen e rendimentit, në uljen e kostove. Mekanika bujqësore nuk kuptoni naftë pa akcizë? Se gjithmonë e lidhim me këtë, si do të specifika e kësaj skeme? Janë traktorët, janë të gjithë pajisjet që i nevojiten një fermeri. Do jepni para që këta t'i blejnë? Po, pa tjetër. Subvencioni drejt për drejt që të pajisen? Kjo quhet mekanika bujqësore, të gjithë mjetet e mekanikës bujqësore të cilat ka nevojë fermerët. Dhe këtu gjithsesi përveç pjesës që ne duam uljen e kostove, rritjen e rendimentit, por nga ana tjetër në shumë raste dhe me një problematik që ndeshemi së fundi me mungesën e fuqisë punëtore. Të gjitha ata që do të aplikojnë, do të përfitojnë, duke pasur parasysh edhe skemat e mëparshme që patin një ndryshim ku përfituesit ishin të gjithë tashmë. Apo do ketë specifika edhe limite? Ne urojmë që të ketë ka shumë aplikime, për kundrejt gjithmonë kuptohet do ketë kufizime tavanet e veta që do vemi, diçka element të cilët po detajohen në udhëzimin përkatës, që ne presim ta bashkëfirmosim Ministria e Bujqësisë bashkë me Ministrinë e Financave dhe pastaj jemi gati për lëvrimin. Jo, për lëvrimin kemi një periudhë që i themi është periudha e informimit të fermerëve, është një periudhë përgatitore, kështu që të gjithë fermerët të cilët duan të investojnë në sera, duan të investojnë në rjetat e mbrojtjes nga breshëri, në mekanikë bujqësore. Kemi stallat në blegtori, është elementi i katërt. Kemi dhe për stabilimentet e shpendve, dhe fundit fare janë rjetat e peshkimit në akuakultur. Pra, të gjithë ata të cilët janë të interesuar për të investuar, duen të fillojnë me njerë punën për përgatitjen e dokumentacionit, i cili do bëhet transparent, do bëhet publik, dhe ne do jemi në media, do jemi në takime me fermerët, zyra tona të informimit, gjithë institucioni i Ministrisë së Bujqësisë në këtë periudhë është në periudhë sulmi, për informim dhe fillimin e plotësimit të dokumentacionit. Ka probleme me aplikimin nga në fermerëve? Probleme ka. Se ndonjëherë çështë dokumentacioni në rastin e këtyre projekteve. Është më mirë të bësh letrat shpeshherë sesa punën në terren. Shikoj, gjithmonë është
Kjo është e vërtetë, më kujtoj një shprehje të vjetër. Kjo është e vërtetë, problematika ka në përpunimin e dokumentacionit. Ne prandaj kemi vënë një staf të dedikuar i cili ndihmon dhe suporton fermerët për përgatitjen e dosjes, por edhe për sqarimin e tyre. Nisem edhe nga skema direkte, të cilat ne i nxorëm para disa muajsh dhe jemi drejt momentit të pagesës së fermerëve. Kishim një kërkesë e cila ndër vitet e fundit ka qenë numri më i madh i aplikimeve. A përfitojnë të gjithë? Sepse halli është shqetësimi është i tillë. Mungesa e fondeve është e dukshme. Do thotë ka më pak para nga buxheti i shtetit. Kemi 146 miliard milion euro nga i pardi, të cilat nuk i kemi. Dhe normalisht në një logjikë ekonomike qeveria duhet i kishte marrë parasysh që në fillim të vitit që këto para nuk kishin dhe duhet të ishin kompensuar. Jemi në fund të 2024-s, duke pasur parasysh periudhën e informimit, vetëm 2 muaj të fundit do të mbetet që fermerët ata që do përfitojnë të marrin paratë. Jo, pra, dhe me thënë, sa realisht do përfitojmë? Ky është diskutimi. Pyetja juaj është, po, pyetja juaj është dhe mua më vjen mirë që ju e bët këtë pyetje. Në fakt 500 milionësh i këtë vit nuk ka të bëjë me numrin e fermerëve. Ne e kemi idejuar skemën dhe themi, të gjitha ata fermerë të cilët do aplikojnë, vitin e parë në 2024 do marrin 30% të shumës totale. Do me thënë, në momentin që ata do plotësojnë dokumentacionin, do dorëzojnë dosjen, dhe dosja do të aprovohet për kundrejt verifikimit që do t'i bëhen 5-6 kushteve të cilat janë në dhe mbi gjitha është plani biznesit. Me njerë në me momentin e lidhjes e kontratës, ata do marrin 30% të vlerës e investimit të parashikuar që do të bëjnë. Prandaj themi që ne presim këtë vit, do me thënë të gjithë fermerët që do kualifikohen, do marrin 30%. Pra, me sa përkut e duhet, ata duhet kërë një pjesë të parave vetë që të nisin punën? Dhe diferenca do jepet gjatë 2025-ës. Po, grandi i qeverisë shqiptare në këtë rast është 50% e total investimit të fermerit. Sa realisht do shkoj tek fermerët që realisht ka nevojë? E di pse them zonja gjë që 3 muaj më parë kam bërë një reportazh për sa i përket sektorit bujqësisë. Kam zbritur vetë në terren në zonën e Lushnjës dhe kam takuar fermer të cilët merrnin kredi dhe mezi e shlyenin për të mbjell sezonin me domate. Do të thotë, ky fermeri që realisht merret ai gruaja e tij dhe fëmijët e tij me tokën, pra që është realisht fermer, pra nuk është fermer që rinë Tiranë dhe bën sikur, nuk ka para, nuk ka 50% të fundit ta ketë ngrirë që të ketë mundësi të përfitojë në bazë të skemës që është menduar. Tani këta si do t'i ndihmojmë? Korrekt edhe kjo pjesë, mbase është ne jemi duke menduar shumë edhe për aksesin në financë, për sa i përket gjithë kategorisë së fermerëve. Keni parasysh që skema e investimeve është në një kategori fermerësh të nuk janë fermerët e vegjël, të cilët janë plotësojnë kushtet për marrjen e kësaj shume, por janë dhe të vegjëlit, kushdo një traktor patjetër që do e marrë. Ne kemi në qendër të vëmendjes pjesën e fermerëve të mdhenj, sepse duam ekonominë shqiptare të arrisim. Do me thënë, ne të dyja jemi ekonomiste dhe e dim që rritja e eksporteve vjen nga rritja e sipërfaqeve të serave dhe rritja e sipërfaqes së mjellit. Po, po, rritja e sipërfaqes së mjellit është nëpërmjet bashkimeve dhe nëpërmjet formalizimit. Nuk bëhet vetëm duke çuar paratë një dorë që është i madh dhe automatikisht ja marr japim ti të madhi që është i tillë. 70 skema e direkteve bënte fjalë për 71.000 aplikime. Dhe 32.000, rreth 32.000, po afro rreth 33.000 aplikant kanë filluar dhe po marrin, kanë marrë, jo kanë filluar dhe po marrin, kanë marrë fondet dhe deri në fund vitit ata do t'i marrin të gjithë. Do të thonë ne nuk po flasim për një dorë të madhe, ne po flasim për shumë e shumë fermer. Numri i rritja e numrit të nipteve të fermerëve me nipt tregon edhe rritjen që kanë është tregues shumë i mirë, po ta shikosh nga ana. Po prap, janë më pak se 150.000 kur kemi më shumë se 300.000 ferma të vogla. Pra është numër i vjetër Aurora 350.000. Sa keni arritur me nipt? Shiko, censusi do arrit të nxjerr numrin total dhe ne po bëjmë edhe një për llogaritje tonën. Por legjislacioni në Shqipëri thot fermer quhet kushdo i cili ka një lop apo ka një pul, por në fakt në legjislacionin ndërkombëtar këta nuk quhen fermer. Qartë. Një pyetje të fundit. 350.000 shija ka të bëjë me këtë kategori. Ato që unë doja t'ju them është kur ne kemi filluar skema direkte, numri i fermerëve me nipt unë mbaj mend shumë mirë dhe është shumë i freskët.
duhet ketë 2-3 vite, ka qenë 30 e sa mi. Dhe rritja e besimit që kanë fermerët, sepse kanë arritur të marrin financimet nga buxheti i shtetit, grandet dhe skema direkte, rritja e besimit që ata kanë dhe rezultatet që kanë sjell, bën që të rritet numri i niptit të fermerëve, ose le themi fermerët të cilët aplikojnë për të marrë. Si shpjegohet atë ky besim dhe ky transparencë në kushtet kur BE-ja bllokon IPARD-in? Dhe a ka lajme për zhbllokimin e IPARD-it? Rasti i IPARD-it dhe rasti i BE-s është një histori tjetër dhe ne po flasim për skemat e... Me skema, me aplikime për fito. Skemat e investimeve... Aplikon këtu. Lidhur me pjesën e IPARD-it, ne jemi në marrëdhënie tepër aktive me Bashkimin e Europian, jemi duke konsultuar dhe duke bashkëvepruar me ata në mënyrë që të krijojmë mundësitë e rifutjes së programit të parë. Ka shpresë sepse është një mbështetje shumë e madhe për fermerët që u mungon atje. Patjetër që ka shpresë, e vetmja gjë është që ne nuk mund të përcaktojmë, ne duhet bëjmë detyrat tona lidhur me kundrejt BE-s për fondet e IPARD-it, detyrat tona të shtëpisë, të cilat kemi filluar nga puna dhe po dhe kemi filluar të bëjmë në mënyrë që gjithë interesi i të gjithëve janë lekë në ekonominë shqiptare, është që të fillojnë sa më shpejt në ndihmë të fermerëve, por dhe të ekonomisë shqiptare. Emira Gjergji, të falenderoj që ishe në Aty Biznes dhe suksese me skemën e kombëtare mbujësie. Faleminderit.